Bardha. Përshëndetje për ju në studio dhe gjithë shikuesit tonë. Po paraqitem me këtu nga qyteti i Gjilanit, ku sot përmbahet një grevë nga afro 300 punëtorë të ndërmarrjes publike lokale e Tregu. Arsyet e kësaj greve që përmbahen sot këtu bashkë me ne është i ftuar edhe përfaqësuesi i tyre zotëri Nexhat Veseli, i cili do të na tregojë më shumë informacion se për çfarë arsye është përmbahet kjo grevë. Zotëri Nexhat, fillimisht faleminderit shumë për punën tuaj. Mund të na tregoni se cilat janë arsyet që përmbahet kjo grevë sot? Arsyet, domethënë, janë kështu, shkojmë në vend, ne kemi pas me nën shkurt, domethënë një takim me kryetarin e komunës dhe domethënë jemi dakorduar me kryetarin e komunës për një rritje të pagave. Kemi pas domethënë më ul, aty kanë qenë domethënë kanë qenë realisht edhe mediat lokale domethënë prezente. Kemi pas më ul domethënë shtator prap edhe një takim me pas me kryetarin e komunës. Jemi ul domethënë me 29 maj me kryetarin e komunës në zyrën e tij, kemi bisedu. Kryetari na ka thonë kështu në takim që ne jemi domethënë bllokuar prej opozitës, opozita nuk ja voton disa projekte, edhe aty domethënë ka ngjecë problemi. Cilat janë arsyet kërësorë për post pagës? A keni ndonjë kërkesë tjetër ka shi kryetarit të komunës? Do të njërë? Për post pagës, çështje të pagës, a keni edhe kërkesa tjera ka shi kryetarit të komunës? Po, do të thonë, i kemi disa kërkesa tjera, se kemi vetëm pagë, do të thonë, edhe nuk është qëllimi jo vetëm pagë, është paga normal, po nuk është edhe vetëm pagë, është dhe kemi edhe kërkesa tjera, kemi edhe 7 mika tjera, do të thonë, që janë të radhitë në, është me pas kushte më të mira në punë, me pas, do të thonë, një shujtë ushqimit, me pas, po punëtorët, një udhëtim me mujtë me javë hek, edhe kështu me radhë. Për sa kohë parashihet të mbahet kjo grevë? Greva, mendojmë që do tjetë një bujorëshe, fillimisht do më thamë, kemi fillu me 3 orë ndrimi para ditës, edhe 3 orë ndrimi pas ditës, edhe nëse së mirë masa, nuk të mirë masa, do të shkojmë do më me, do të ashtojmë masën e grevës. Hajmë dhe shumë për të kohën tuaj. Atëherë ne do të qëndrojmë këtu në qytetin e Gjilanit për të biseduar me kryetarin, për të tentuar për të biseduar me kryetarin e komunës Alban Hyseni, si dhe me partitë opozitare për të treguar gëndvështrimet e tyre në lidhje me këtë çështje. Dhe sigurisht në edicionin e lajmeve të orës 8 do t'ju sjellim një material të përmbledhur.